Rëshama që atë e Pavarotin, Toska. Tos. Pas qajo i pëlqen. Tani mbyll një syt, se Pavaroti nuk dëgjohet me sy hap. Me zot tash pa të vogël, vish të inspirohet pak profa. Kam kamaria për na vjen çtu ndaj uje ndaj sa më bukur. Ndaj raki. Çfarë kamarieri valla? Çe ko kiber? Ja svi svi. Oj oj. A uj po. A oj ja mar. Edhon e kam hir alkool. Dëgjone tani këto mos e komentoni, mos e interpretoni. Këto janë ato frekvencat. Ti a pak na trajnove me kësi biseda dhe me këta? Këtë që në bëshlëk. Në bëshlëk. Kush e ndi që në Pavarotin, nërë këmë di gjuka 7-8 orë, kërë këmë thyje këtë kokërdoken. Edhe ato frekvenca e kanë aktivizu inteligencën që e kemi të fjetur. Pra ndej, kërë ndi gjonë zëri, njerit është zëri masheru, se krejtë ato që apo flasonat. Edhe muzikët, profa, thët, dëgjojni muzikët, se ju, dëgjoni, profa, dhe ma thonë, andrën tonë të fyjnë e gjatë jetës, fair play, sinqerisht. Më së që s'ki pas asë janë, dërë. Dhe të me meditu për me... Shqo, njeri ju, ato që tash është qenje shpirtërore, me eksperiencë njerëzore dhe ka, sigurisht, dëshira, ka andra, po gjendja andrë është vedije ullë të njerëzë, e njerëzimit. Ne kemë 7 shkallë të vedijes. Andra, gjumi dhe zgjohmi. Në andër në Stanford, universitet është bë andrimi. Prandaj ne thojmë se po na realizohen andrat, po duhet të thonë nuk i kena inkubu andrën për të bë andrim dhe pastaj shiqim figurat ose shenjat dhe nëse dimi shpjegue atëherë ndodhin. Do të thonë unë merrna me andrimin e jo me ëndrë. A kine e ëndrë që s'tu ko realizu një jetë? Shumë. Një ëndrë. Thuna që ta mojme në mamë nga profa. Po tani une ku pas ëndrë me thot drejte në ëndrë a ime ka qenë me qenë artist, e ku pas në thot këtë tash më kujtu, ose me qenë doktor, po, ku më qenë recitu si i thash batonit, recitus? Baba i baton haqjit, unë tuke në klasën e 5-6 fillore më ka dhonë një liber si artisti maj miri, maj miri në Drenicë. A për në thuja katër reshtat, qëfar do poezije që të kujtohet? Kallëzë që ka gabu qaj që s'kallon, ty mu bo artist njën se dikur s'kallon. Unë i di patriotike dhe nuk jenë në nivelin e frekvencave. Patriotike, ja sot ka nevoj popli për patriotizm, ja kur? Ja, valla, nëse, diçka mund thëmë, nëse ky popull s'ka nevoj asgjë, vetëm një është që po manipulohet me patriotizm, nuk ka nevoj me folë për patriotizm. Patriotizmin e kanë krya ta herojt që janë. Dhe të po folësh për patriotizm shumë, unë e mendoj që është manipulim me vedijen e popullit. Jo, patriotizm sa da është bikqy shtetin, një pagutatimi, një definicionin e tjetër. Unë e kam definicionin e patriotizmit, kush Don Vasinaqo e ka dhonë në Facebook, herojt e soqëm, ose të armës, nuk janë ata që i sakrifikojnë për adheun, po ata që i kontribojnë për adheun. Koha sakrifikojnë, gjdo kohë, ka ëndra të veta, ka koncepte të veta, ka fjallë të veta. Do më thë koha pjell fjallë, koha pjell koncepte, mendime. Sot, këj popull nuk ka nevoj më për sakrifica. Nëse 2000 vjetë, këmë të gjuhet, 2000 vjetë këna vujtë, e na sakrifikue, sakatue, tjere, e na smue, e s'kena mujtë, tani është koha që këtë gjeneratë, lider të sarmës, të jenë që kontribojnë, e jo të sakrifikojnë. Dhe në ardhmja e fëmive tonë, do të merët si shemull aj që kontribonë, e jo që sakrifikonë. Se sakrifica bëhet smundje edhe smundëm, dhe ullim potencialin dhe inteligencën që Zotin a ka dha. Prof, a do mi a falë në e kuj gabimin? Une me thot drejten kam kogja reaktiv, jo, po meditimi më ka përruhe në shumë gjendje proaktive, në hapsir, atje në bëshluk, po une absolutisht në masa minutave nuk kam anë miqë. Kur heqa? Kur, se në gjendje meditative e përjeton edhe aktivizon shpirtin dhe shë që ti, unë dhe gjithë shka është një. Se nga jo kena ardhë. Në këtë universi profa për thotë jemi po, një. Po, në gjendjen kur jemi stresuar, vete nuk e dojmë, pastaj manifestimi është që si dojmë tjertë.
në momentin kur ne nuk e dojmë dikon, e urrejmë dikon, nuk e rrjedh nga ne. Prandaj, po ta dush veten, i ke dash gjithë. A kemi anë mimshel që të kafeq, a se do duhet edhe një. Profesor Hetem Ramadani, prof, sa shpërngjitem ne. A, gjithmonë në altë më në altë. Aty e keni pyetje të vështira dhe e përfundueshme. Okej, faleminderit.